D'akord. Ndalemi pak tek Zelenski, edhe njëherë ka lajmëruar nga Kroacia ku ishte ku mbati edhe një fjalim se fundi i luftës është shumë afër, ne kemi gati planin e fitores, pra vazhdon të këmbgulte planin e fitores, por përgjigjen nga Kremlini e mori. Shefi NATO-s në një deklaratë të parë, le të themi në lidhje me fatin e luftës, Mark Rutte tha që ne do të vazhdojmë ta ndihmojmë Ukrainën, sa më shumë armë të çojmë, aq më afër është fundi i luftës. Megjithatë, paralajmëroi për një dimër të ashpër, jo vetëm të acartë, por edhe dimër të ashpër nga sulmi rus ndaj Ukrainës. Pra, nga njëra anë edhe thotë që do të vazhdojmë ta ndihmojmë Ukrainën me armë, sa më shumë edhe me para. Por nuk duket shumë optimist Mark Rutte. Çështja në Ukrainë është, thonë pyetja e madhe është, a mundet Ukraina të rimarë territoret që janë pushtuar nga Rusia? Unë personalisht mendoj që është e pamundur. Ukraina e provoi verën e vitit kaluar me ofensimin që bën në jug të në zonën e Zaporizhzhes, ku mori gjithsej rreth 400 km katror teritor, do thotë që ishte një dështim total në atë rast, dhe në momentin që Ukraina nuk ka më mundësi të rimarë territoret e pushtuara nga Rusia, është momentin që Ukraina do ulet në luftë, do ulet në tavolinë. Dhe ka një ndryshim qëndrimi që po ndodhi, le të themi, në sfond në Evropë, pash presidentin e Çekisë, që vetë është general, i cili tha që ndoshta Ukrainës do të duhet t'i japë territore. Ishte Jens Stoltenberg një ditë pasi la kreu e NATO-s, dha një intervistë Financial Times, ku tha dhe ai që ndoshta Ukrainës do i duhet t'i japi teritore. Pra ka një, le themi, në sfond, për te deklarata publike që mund thot Mark Rutte dhe tjerë, në sfond në Europë, brenda NATO-s, po ndryshon qëndrimin në kuptimin që Ukraina e ka të thuajse të pamundur të rimarë territoret që janë pushtuara, kështu që për të arritur një marrëveshje përfundimtare duhet që Ukraina territorin që është pushtuar bashkë me Krimen t'ia japi Rusisë. Në këmbim të kësaj supozohet që Rusia, Ukraina të jetë pjesë e NATO-s. Ktu problemi është që për Rusin Ukraina në NATO është vija e kuqe. Por mund të ndodh, le të themi, mund të ketë një kleçk në marrëveshje, siç ka ndodhur dhe në raste të tjera ku Ukraina mund të jetë pjesë e NATO-s, por mund të bëjë një zotim në marrëveshje me Rusin, ku thotë që nuk do kërkojë më territoret e pushtuara nga Rusia. Ka precedent për këtë gjë. Një pjesë e madhe e territoreve gjermane gjatë fundit të luftës së dytë botërore i kaluan Polonisë, dhe kur Gjermania u bashkua në 90-të, ka pasur një marrëveshje të re me Polonin, ku Gjermania i tha që territoret që kanë qenë gjermane që kanë kaluar Polonisë nuk do kërkohen më nga Gjermania. Pra diçka të ngjashme mund të ketë në marrëveshjen përfundimtare mes Rusisë dhe Ukrainës. Por mos patur mundësinë që të rikthehet edhe një herë. Sepse ideja ka qenë që Vladimir Putin thoshte që nuk mund të lejojmë Ukrainën të jetë pjesë e NATO-s, sepse në momentin që Rusia ka marrë Krimen, ndoshta në momentin që Ukraina bëhet pjesë e NATO-s, do kërkojë të rimarrë Krimen si pjesë e NATO-s bashkë me NATO-n, dhe do thotë që Rusia do ishte në luftë me NATO-n për Krimen. Pra mund të kemi një kleçk të tillë në marrëveshje përfundimtare, ku Ukraina zotohet që territoret e humbura nuk do i kërkojë më të marrë në të ardhmen e afër dhe të largën në këtë rast. Pra kjo mund të jetë kleçka që mund të shpëtojë marrëveshjen, sepse për rusët Ukraina në NATO është vija e kuqe, është e pamundur të kalojë. Por vetë NATO, nga mënyra se si ka ndërtuar marrëdhëniet me Ukrainën 2 vitet e gjysmë të fundit, Ukraina sot de facto, le të themi, në praktikë është një vend antar i NATO-s, sepse është një ushtri që furnizohet nga NATO, koordinohet nga NATO, mbështetet nga NATO, kështu që është pjesë e NATO-s më shumë se ç'mund të jetë Shqipëria, le të themi, në këtë rast. Kështu që premtimin që i është dhënë Ukrainës për të qenë në NATO është vështirë, le të themi, ti shpëtoj NATO. Pra në një farë mënyrë duhet ta pranoj Ukrainën brenda. Po vetëm ky kleçk që thash mund ta shpëtoj gjithë marrëveshjen për të bindur rusët që Ukraina të jetë pjesë e NATO-s.